Duket se Iran, ndryshimi po frynë edhe në Iran, Bashkimi Evropian ka thënë se është i gatshëm të përfshihet në bisedime me presidentin e porsa zgjedhur të Iranit, Masud Pezeshkian. Pezeshkian, ligjvënësi reformist, e fitoi balotazhin presidencial të Iranit me 5 korrik, duke u bërë presidenti 9 i Republikës Islamike të Iranit. Ne jemi në dieni për rezultatin e zgjedhjeve presidenciale në Iran dhe urojmë presidentin e zgjedhur, tha zëdhënësja e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri në një postim në rrjetin social X. Ne jemi të gatshëm të angazhohemi me qeverinë e re në përputhje me politikën e Bashkimit Evropian për angazhim kritik, shkroi ajo. Pezeshkian ka bërë thirrje për marrëdhënie konstruktive me vendet e perëndimit dhe mbështet të ringjalljen e marrëveshjes bërthamore të vitit 2015 mes Iranit dhe fuqive globale. Pas marrëveshjes bërthamore të vitit 2015, Shtetet e Bashkuara i hoqën sanksionet Iranit, por në 2018 presidenti i atëhershëm amerikan Donald Trump u tërhoq nga marrëveshja dhe prej atëherë Washingtoni ka rikthyer sanksionet që e kanë goditur ekonominë e Republikës Islamike. Përpjekjet për ringjalljen e marrëveshjes kanë dështuar dhe Teherani ka shkelur kushtet e marrëveshjes duke prodhuar uranium të shkallës së lartë të pasurimit. Presidenti i zgjedhur i Iranit mbart shpresat e miliona iranianëve që kërkojnë më pak kufizime në liritë sociale dhe një politikë të jashtme më pragmatike. Pezeshkian, i cili imposhti kandidatin e linjës së ashpër në votimin presidencial, është individi që fuqitë botërore ka të ngjarta mirëpresin duke shpresuar se ai mund të ndjek rrugë paqësore për të dalë edhe nga një bllokim i tensionuar me Iranin për programet e tij bërthamore që përparon me shpejtësi, than analistët. Pezeshkian arriti të fitonte me një zonë elektorale thelbis së cilës besoi se ishte klasa e mesme urbane dhe e reja, që ishte zhgënjur gjërësisht nga vitet e goditjeve të sigurisë që mbytën çdo mospajtim publik nga ortodoksia islamike. Kardiokirurgu 69 vjeçar është zotuar të promovojë një politikë të jashtme pragmatike të lehtësoj tensionet mbi negociata tashmë të ngecura me fuqitë e mëdha për të ringjallur një pakt bërthamor të 2015-s dhe për të përmirësuar perspektivat për liberalizimin social dhe pluralizmin politik në vend.